Mirë se keni ardhur në episodin e parë të sezonit të dytë të Kur xhirohej një film. Dhe do ta nisim aty ku e lam. Nëse keni qenë vëmendshëm, besoj keni qenë. Sezonin e parë mbyllëm në një festival ndërkombëtar shumë të madh, shumë të rëndësishëm, siç është Festivali i Filmit të Kanës, edicioni 77. Kësaj radhe kemi ardhur në vendin tonë, jemi në Tiranë, në një nga rrugët më trafikuara të Tiranës, sidomos në këtë periudhë turistike shumë të madhe. Jemi në edicionin e 22 të Tirana International Film Festival. Sot është hapja. Kemi ardhur pak më shpejt që të shmagnim rrëmujën. Do të jenë 6 ditë të mbushura me aktivitete, me shfaqje, jo vetëm në ambientet e kinemas ku do të jemi tani, po edhe te Max Velo, edhe tek qendra e artit Agimi, edhe tek liceu artistik. Është bërë një organizim shumë i madh, do kemi mundësi të bisedojmë me disa nga më të rëndësishmit në konceptin e këtij programi. Do të flasim me themelusin e festivalit zotin Agrodomi, do të flasim pastaj edhe me disa nga kineastët që konkurrojnë dhe marrin pjesë dhe shfaqin prodhimet e tyre në sallat e kinemas të Tirana International Film Festival. Dhe do shkojmë deri në fund, në ditën e shtunë, ku do të zhvillohet pastaj edhe ceremonia ndarja e çmimeve. Një prej më të rëndësishmëve do të jetë çmimi, ose më saktë, e drejta e konkurimit në Oscar në Shtetet Bashkuara të Amerikës për filma me metrazh të shkurtër. Po për te këtyre, sot që është dita e parë, do të jepet një tjetër çmim shumë i rëndësishëm për regjisorët e castingut. Castingu është pikërisht një nga pjesët më të rëndësishme të filmit, gjetja e aktorëve adapt për realizimin e imazhit pastaj që kanë kokë regjisori. Kështu që është program i gjatë, është program i mbushur, do të jetë shumë interesant, ju ja premtoj, qëndroni me ne dhe kemi shumë gjëra për të biseduar. Sigla. Do të kemi patjetër edhe një shqiptar në konkurim për një film metrazh shkurtër në një kategori të komplikuar që do na shpjegoj vetë, kështu që ndjekim tani intervistën me këtë kineastin shqiptar. Jemi në ambient tjetër, se ju shpjegova pak më herët që gjithë itinerari i Tirana International Film Festival edicionin 22 nuk ishte vetëm në një ambient kinemaja, është për ndarë gjithandej, jemi tek qendra e artit Agimi. Kemi ardhur këtu për të bërë një tjetër bisedë, shumë interesante, me të vetmin shqiptar që është në konkurim në Festivalin Ndërkombëtar të Filmit të Tiranës. Ai është një koleg i yni në Radio Televizion Publik Shqiptar dhe konkuron me një film metrazh shkurtër në një kategori që unë nuk e mbaj mend, se është titull i vështirë, edhe dora e thot vetë. Jemi me Redi Mazin. Përshëndetje, Redi. Faleminderit që gjete kohën, se janë ditë të ngarkuara dhe ditë të zëna. Më thuaj menjëherë të lutem, filmi yt që titullohet Dori. Dori, po. Në çfarë kategori e konkuron? Është një kategori panorama, është film i shkurtër dhe quhet Divergent Minds. Për më tepër mund të pyesni Agrodomin. Filmi yt është shumë i veçantë. Dhe flet për një djalë me aftësi të veçanta. Shumë të veçanta. Me aftësi shumë të veçanta. Dhe është skenari krijuar, më tregove i shkruar nga Genc Përmeti. Është nga Genc Përmeti, është po i përshtatur nga jeta reale. Është nga jeta reale, sepse personazhi në fjalë që bën dhe aktorin e jetës vet. Është një djalë që nuk është aktor, po ka ëndër të jetë aktor. Nuk ka rëndësi teatr, televizion apo kinema, ai është ka shumë qef publikun, kameran. Edhe kur ai gjen një
një personazh të fushës, qoftë regjisor, producent, skenarist, aktor, ai merr numrin edhe komunikon edhe këmbgul që të jetë pjesë e një projekti. Ku do jetë, kur do ta bëjnë filmin radhës, dhe domethënë praktikisht ky është dhe skenari, domethënë. Rrotullohet rreth një personazhi që gjithë jetën e tij e ka çfarë do bëjt nesërmen, kë do kontaktoj, me orar, me skedulim, producentin për filmin, regjisorin e teatrit për pjesën. Ai di pjesët e Shakespeare-it, futet në teatr, i flet me zë pak të lartë para se t'i thonë aktorët, bezdi sallën. Gjatë kohës që po bëhet shfaqja? Gjatë kohës që po bëhet, do më thënë ky është filmi, do më thënë ky është përshkrimi i personazhit. Sa e vështirë ishte të punoje me një djalë me aftësi të veçanta? Nuk ishte vështirë se e di që doli super aktor. Ashtu? Po. Super. Shumë. Përveç gjërave teknike që, okej, po, jo, kemi kalu një 5 ditë zhjirim shumë bukur, para përgatitit, kuptohet. Edhe çdo gjë kështu paqe, harmoni, çdo gjë shkoi shumë mirë. Shkoi mirë çdo gjë. Po. Edhe pse u ndiqi në një moment, deshu thirr zjarfiksja në një skenë. Po, erdhën me vrap për ojët, po, edhe anullum zjarfikset, sepse është skena teatrit që duhet bërë tamam si në teatr, duke qenë në film, duhet të jepshin pak më shumë jetë edhe ndezëm një 6 zjarre, që nuk ishin të kolauduara nga njerëz profesionistë, kisha bën prova, po kisha bën prova që soba ime në shtëpi, ça merrte flak, që të rinte pak. Po ty mizi i të gjitha këtyreve grumbulloi te çatia në fund edhe ditë, domethënë kur kam dalë jashtë se pash, ishte një shtollun kështu gjigante që po digjej teatri. Po digjej teatri, edhe na u desh ti përshpejtonim çik. Si quhet Dori? Domethënë Dori është emri vërtet i personazhit kryesor? Mund t'ja kishim vënë edhe i lirë në fakt emrin në filmit, po duhet me pyet Gens për Metin, ja ka vënë Dori, në fakt emri i aktorit është Ilir Yzeiraj. Për të gjithë ata që duan të bëjnë filma ose që aspirojnë, është e tmerrshme të bësh një film artistik, për të gjetur fondet, për të gjetur është shumë e vështirë. Po pjesa më e vështirë nuk është kjo. Pjesa më e vështirë është kur ti e bën filmin, kush do ta shohë këtë filmin. Si do e çojmë deri te kinemaja. Sidomos filmat e shkurtër që kanë vetëm xhiro festivalesh, nuk është se kanë në jetë në kinema apo shitje biletash fare. Dhe me titujt, me miliona filmat që prodhohen në vit, edhe festivalet e kanë shumë të vështirë që t'i shohin këto që aplikojnë. Qartë. Për çështje kohe fizike. Sigurisht. Kështu që fati më i madh është kur gjen një distributor që në një moment caktuar shef 2-3 sekonda dhe i pëlqen një gjë dhe e shef filmin nga fillimi në fund pastaj. Edhe kështu ndodhi me mua, është një distributor spanjoll, Majluki Films quhet. Okej. Pata fatin që ai, megjithëse ja kisha çuar 20 distributorëve që thonin thank you e pam, nuk besoj që kam pas kohë ta shohin. Ky e pa, edhe tha duhet bëjmë edhe unë. Thank you e pash realisht, duhet të jem pjesë e projektit. Edhe tash jemi në fazën e xhiros festivaleve që ky aplikon ky, edhe në TIFF ka aplikuar ky, nuk kam aplikuar. S'ka aplikuar ti? Jo. Okej. Është aplikimi ka ardhur nga Spanja, nga Majluki Films. Nga distributori. Po tjetër punë që unë qellova në shtëpi time. Tani ti konkuron për Shqipërinë apo për Spanjën? Si duhet ta kuptoj? Jo, për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Përqindjet më të larta i kemi ne këtej domethënë të filmit. Nuk është se për profesor tjetër flamur. Nuk e tradhtove më mëdheu. Absolutisht jo. Në rregull. Konkuroj 6 ose 7, janë të huaj në kategorinë time, unë jam i vetmi shqiptar. Shpresojmë që të fitojmë, kush e di. Çfarë do të ndodhë më vonë me ty, profesionalisht? Me mua. Tash synimi është për një film gjatë. Jam duke u menduar, po gjithashtu edhe me kolegë të tjerë skenarist, po shoh çfarë janë mundësitë e bashkëpunimit. Se, domethënë, vjen një moment që duhet bë kapërcimi. Unë kam qenë shumë te dokumentari, tash te filmi i shkurtër, besoj që ka ardhur koha për një film gjatë. Përse përket Dorit, stafi i saj madh ishte? Stafi ka qenë goxha i madh. Për një film të shkurtër ishte goxha i madh. Producent është Liodor Marka, është ai që ka aplikuar në QKK. Lorin Terezi ka qenë një shtyllë shumë e rëndësishme në produksion i këtij filmi. Drejtori fotografisë
Spironino, shoku joni i vjetër. Adnan Kastrati është piktori i filmit. Nandi joni? Po, Nandi joni. Nandi. Pastaj një mori me njerëz që unë se janë shumë, prandaj janë titrat. Kur filloj, do me thënë, kam frikë mos haroj në një, po Vin Çoba, Blert Kastrati, Reti Mehmeti, Grimirja, na kanë ndihmuar shumë. Për këtë arsye janë titrat e filmit. Mos kemi rak se janë shumë, duhen shumë komponentë. Love you guys. Për të realizuar një film, edhe titrat e fundit që mos lihet njëri jashtë. Edhe më kryesori, skenaristi, Gens Përmeti. Po prapë. Sam dhe themi prapë. Mirë, Redi, shumë suksese, faleminderit shumë për kohën që na dedikove në kur xhiroj një film në episod të parë të sezonit të dytë, që nis me festival, me që lam me festival të parë. Dhe publiku do e zbuloj si ka shkuar historia e Dorit, sepse ne do kemi një moment ku do tregojmë në natën e ndarjes së çmimeve kush fiton dhe kush nuk fiton, shpresoj që të të shohin ty. Shpresoj të kemi sjell fat dhe ne si program. Patjetër. Okej, faleminderit. Do e di që ti ke çuar ato mesazhe. Jo, nuk kam para në telefon, nuk kam kredi. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ishi me Redi Mazin, tani vazhdoj. Juria, një pjesë e rëndësishme, ka shumë juri për të gjitha kategoritë që janë në festivalin ndërkombëtar të filmit të Tiranës. Dhe më herët kam biseduar me dy prej tyre. Njëri vjen nga Kina, nga Pekini, tjetra vjen nga Portugalia, nga Porto. Dhe biseda me ta ishte interesante për të më shpjeguar se sa e vështirë është puna e jurisë në kategorinë specifike ku ata gjykojnë gjithë materialet. E ndjekim. Në një ambient improvizuar, sepse andej ku po i tregoja më herët është një fluks i jashtëzakonshëm njerëzish, njerëz kurioz, njerëz të industrisë që hynë dalin nga salla kinemas, diskutojnë me njëri tjetrin. Si në festivalet më të mira të gjithë botës, gjetëm një ambient pak më të veçuar në këtë studio të improvizuar. Jemi me dy nga pjesëtarët e jurisë, mbase jurisë më të rëndësishme të Tirana International Film Festival, është juria e filmit të shkurtër dhe filmit live action, që do të zgjedh se cila nga këto pelikula do të shkoj të konkurroj pastaj për çmimet Oscar. Kështu që më lejoni t'ju uroj mirëseardhjen, t'ju prezantoj dhe juve. Kemi zonjë Monica Santos. Welcome. Thank you for being here. I hope you love our improvised studio. Very good, very beautiful. Thank you for being at our show and thank you for being in Albania. Edhe zotin Mr. Hu Wei, who just arrived like today in Tirana, on the week of the Chinese culture in Albania. Yeah. So was it prepared? No, it was just a coincidence. Yeah, it's for me it's a very special January stay in Albania. Okay, so welcome. Yeah. I know you're very well known with Albanian films. Yeah. Because of our movies being exported many years ago to China. Yeah. So you know a bit about Albanian filmography. Yeah, yeah. What do you expect to see in this festival during your job, the juror job, in the shorts that are in an Albanian language? Do you expect to see the same kind of filmmaking? No, actually here I prefer to see something different, something original film. Especially we are the jury for short film. Yeah. So for me, short film is very different than feature film. The short film very free. So for me, short film like a slice of life. So you can sometimes we can make something no narrative. So experimental film. So I expected to see some film, original film, different film. Some originality from the filmmakers and the actors and the whole stuff. Yeah. Okay, but let's see. I hope you see that. Ms. Santos, do you think that in this day and age the global filmmakers community is going through a kind of globalization phase, making movies, short movies, feature films, and so on? Or everybody has its own kind of language
and its own way of producing and doing movies? I think both happen at the same time. Some people are doing according to a system and it's very globalized with the same techniques or slash idea narrative kind of thing. Then there's author cinema. There's the means are not very high and there's not much money involved, so there's difference in the team they have and the kind of narratives they have, and it's more of art house. Yeah. Because now there's streaming and there's art house. I think it's changing. What I feel is it's changing. The streaming and the big office and big things, and then art house. Same question for you as Mr. Hoos. What do you expect to see, to look, to judge in the Tirana International Film Festival at the short film category? What are your hopes? Yeah, my hopes and dreams. I like short films because it's freer. It's just different from feature. You cannot have a beginning, middle, and end. Although those are okay, they are fine. But you can be freer, and you can have different genres as well, such as animation or experimental, not only fiction. So, or docu-fiction as well. So I like to see when people experiment. Yeah, I think it's nice because there's not like the money. You never have profit with short films. Yeah. So that takes away the pressure and gives more freedom to people that are doing it. So you're not inclined to make a movie for the public to come and buy tickets and to go to the and cinema. the producer to come and. We need this because people are going to like this kind of things and so on. Okay, good. In general, what's the importance of a festival? For young and old filmmakers, I mean for both kinds of filmmakers, do you believe that it's more important to try and make your art or your movie language for a festival jury or for the festival public, or you need to go to the market to make the profits? It depends on what you have in your mind, what your career is going to be like. I like to go to festivals to see what people are doing and to get inspired. But of course, there's the marketplace that you have to be aware of. Of course. And the network you establish when you go to a festival, it's not so departed from your life as a professional. You have to make these connections with the people that are players in the festival world, and it's a network, it's a European network of festivals, so it's really important to be here as a jury or as a filmmaker. A producer, a or director, director of photography, and so on. Yes, yes, yes. Do you think you're going to see any surprises till the end, till Saturday, which is the last day? Do you believe you're going to see something that is going to leave you in awe? I'm sure I believe we can see some surprise, some unique show, things, unique film. Because in general, each festival has its own surprises. Yes, yes, and its own... Good and bad also. Oh yeah, yeah. Yeah, both. And just remember that me being in the jury and also me being a filmmaker being judged, every jury has its own, and every festival has its own agenda, different from other festivals. And each jury has its own taste, so every year is different, and that's okay. That's super okay. You have to be really relaxed about it. Well, I really hope you guys enjoy the remaining days of the festival. I hope your work is not going to be very hard.
as well. Yeah. But usually it is. I mean, for a jury, yeah, it's very hard work because you need to take into consideration everything. So yeah, I know. But thank you very much for your time and for being here with us tonight, and enjoy TIFF. Thank you. Thank you so much. Dy krijuese të ndryshme, dy kineastë të ndryshme kanë një të përbashkët, janë të dyja nga Zvicra. Njëra ka realizuar një dokumentar të gjatë, të dhimbshëm, shumë interesant, bisedën me cilën e ndjekim tani, dhe mbas asaj është një tjetër krijuese nga Zvicra me një film me metrazh të shkurtër që konkuron në një tjetër kategori. Filmi quhet Resort dhe është një nga pretendentët për të fituar çmim. Kështu që i ndjekim njëra pas tjetrës së dy intervista. Një tjetër kategori po shumë e rëndësishme e Tirana International Film Festival është edhe kategoria dokumentarëve. Dhe do të flasim me një realizues dokumentari, me një tjetër filmmaker, është një zonjë edhe nga Zvicra, Nicole Vögele. Was I correct in pronouncing that was perfect. Okay. Oh, thank you. Perfect. Yeah, I think you nailed it. Thank you. Welcome on the show. And welcome in Tirana. I don't know if it's your first time. No, it's my second time. It's your second time. So you're practically a local now. I know every street corner. Okay, good. Yeah. I know you speak beautiful Albanian, but to respect the protocol of the festival, we're gonna need to communicate in English. Yeah, it's better even for because it's shocking. My Albanian is so good. I know, exactly. Yeah, people will be shocked. Many Albanian teachers are gonna get out of the job if you speak Albanian. Exactly. Your documentary is realized in a very specific part of the Balkans. Exactly. Shot in a very specific part of the Balkans. What's the title? The title is The Landscape and the Fury. Which you're going to see it on subtitles now, traduced in Albanian. But it's very shocking as well in Albanian. There is a book by William Faulkner, do you know it? It's called The Sound and the Fury. So that's where the fury comes from. But the sentence is from Shakespeare, The Sound and the Fury. And I like this. I took the landscape in and kept the fury. So you did this mix and match with the landscape because it's what you tell? Yeah, I mean, it's what we're talking about. It's about the shocking things happening in a certain landscape. So I sort of liked the fury part. What's the documentary about? So it's set in a very remote part of Bosnia that is bordered with Croatia, but it's like not. At first I thought a border is like, I always imagine the border with a border fence and border, you know, like all of these things, but it's just a forest. As you also have it, you have long borders here, I think with Greece that are the same, like just mountains and forests, nothing is there, you know, but it's a border. And in that case, you also have that with Greece, it's a EU external border, it's a Schengen border. Yeah. So either you're in Schengen or you're not in Schengen. And that's the reason why one of the migration route goes through there, the Balkan route, as we all know it. One of the Balkan routes, there are several. And what is happening in these forests is that border forces from Croatia, from Schengen countries, are trying to push back the migrants in secret forests so that we in Europe don't have migrants, so that we can live in peace and harmony and don't need to deal with other things. So I've been working as an investigative journalist for 20 years, so I'm also a TV fellow, as you are. So you're a colleague? I'm a colleague, yeah. Welcome. It's my bread-winning job. I do art for not winning bread and sometimes TV for earning money, because you earn so much money in TV, right? Yeah. Each and every one of us is a billionaire. Yeah, me too. Private jets and helicopters and so on. Exactly. Yeah, of course. So yeah, I ended up in this area as a journalist, actually. I was documenting and really investigating the facts and the figures, how do these borders function, how do we as Europe treat the borders and the migrants. And that's when I got to know a lot of the local people who are living there. So I actually also realized, well, it's not so cool of us to just push out the problem. That's what we've always been doing in Europe, like put the problems to other countries and give them maybe some money, like keep our migrants, do whatever you want with them, here are some millions. So I started to look into that, and there I also figured out that this area where the migrant route goes through and the violence is very strong, the war used to be quite strong. So I was wondering, like, what is in these forests? Like, why always here? It's just a forest, and it's an acre. There are some farmers, there are some dogs, there are some cats. They grow corn, they ride, the youngsters, the teenagers ride their motorcycles. So, normal life goes on, and
every night or at 7 in the morning, like people from Bangladesh sit beaten up in their gardens. So there's like some super weird sceneries going on, but the normal life is going on, and you can still see some tanks from the war. You can still feel the war there. You can still see the UN towers. So all these things are mingling there. I believe you can see the buildings with Sure, as you know it, yeah. So, I don't know, there are so many layers, and it just looks like, I don't know, it could be this forest back there. So that started to interest me, that from the first sight, it looks like boring Balkan forest, nothing happening. And then there are all these layers in the ground, the scars, the current things. So I decided to just stay on this one spot where a lot of these so-called pushbacks, you call these deportation, they are illegal, by the way, they're against international laws. From Croatia to Bosnia. Out of the EU, where they are happening in the night. And I spent over 4 years, I spent months in these forests just documenting. 4 years? For 4 years, I always went back for many weeks, yeah. So I spent a lot of time in these remote forests. It's a very slow and more hold-back documentary. That it's very much the opposite of a TV investigative format. So before I did TV, I was running after the police, shouting at them, and what are you doing here? Give me an interview, you know, all these things that TV journalists do. And this is now more like, let's say, I would call it a poetic essay. It's an essay film that is it's shot on Super 16mm, it's still on film. Yeah, so it's very heavy and slow, and it observes the forests, the people passing through, how the seasons change. So a kaleidoscope, it's a bit a kaleidoscopic approach to a very complex situation. I believe it was shocking as well. Yes, yeah. Have you heard many stories of the immigrants being pushed back there? Did they talk to you? I saw it with my eyes. Yeah, but did they talk to you? Yeah. Where did they come from? Yeah. What was their destination, and what are they going to do now that they are being pushed back? Yeah. So often I also saw them several times because they have been pushed back many times. So they keep trying to enter into the EU. Sure. Yeah. Did you have another point of view from the, let's say, the European side, the Croatian side? What did they say? I believe that was difficult. Yes. If possible. It was difficult. For sure, especially when I investigated, let's say, the whole topic, I was a lot faced with the also Croatian side of the story. Yeah. I was also, I'm still in contact with some Croatian police officers that are, let's say, my secret sources that also tell me how this system works. So I do understand the other side. That's also why I talk a lot about us. I see me I'm even Swiss, I'm even not from the European Union, but Switzerland is a Schengen member as well. So I definitely see us as the ones who give the orders. Like, you know, Croatia is in the end just, you know, doing a job that is wanted from them. And that's what I think is very important. I don't like to, you know, point the finger at like, look, what mean things they are doing. It is, you know, it's a big game. And migrants are just used as the ping pong ball in this game in politics. So yeah, see the Croatian side, but I think you have to see the much bigger picture. Do you believe, Nicole, that documentaries like yourselves can change the policy, the viewing angle? Yes. The narrative? Well, the narrative, I think the moment you lose this belief completely, you also stop making films, right? In the end, you need to sort of hold up the hope that there is something to be changed as like your torch that guides you at least a bit light I mean, we're in very difficult times. I would say that if we work together, like journalism, film, writing articles, then yeah, I think if we do never like sort of give up to fight for a certain truth and I mean, it's just like the humanitarian approach that is like my approach. Then I do believe that together we can change things. Alone, there's never this one star that does one story and then everything changes. Although I've had that as a journalist. Yeah. Like I did some very big stories. They really changed something, but it often didn't last long. You know, then maybe the police did get a bit less violent for some months. For a month.
Exactly. And nothing more. But you need to be a lot, and you need to keep going. And I think that's what people often forget. It takes a lot of patience and breath. That's why I'm talking about years, and not just I show up, I do a great story, and then I leave again because I'm an international journalist. Yeah. That's exactly what I don't believe in. Understood. Now, getting back to the festival, what are your expectations? I guess I was a bit curious to, it's the migrant route, or parts of the migrant routes also cross Albania. Yeah. I've also been here in investigations. We had some arrests in the past of some people going with vans, taking immigrants from the south, so from Greece to the north, and then to the other part of the Balkan route. Yeah, so that's why I think I was curious. I was happy when I heard that my film will be shown here, because it has a local context, although it's one of the other countries. But actually, I think Albania is facing exactly the same topics, like Bosnia, who is also not yet an EU member, but really would like to become one. So there is this pressure of help us deal with this global problem. Migration is a global problem, right? And then we give you some goodies. And I find that very difficult. It's a very colonialistic approach from Central Europe. And I also find, I don't know, I find this deal that Italy now has with Albania, with the centers. In Shingin, yes. I find it very difficult. It's like, you know, it's what we always do. We outsource our topics. Like, people do not want to flee to Albania, you know, but Albania is now does partly have to handle it. And it's the same in Bosnia. So I was just, that's why I was happy when I heard that the film is played here, because I just think it has a similar local context. And now, while we are speaking, the film is in the cinema, so I will hear afterwards what people think. I don't know yet. I'm not going to keep you any longer. Thank you very much for your time. Thank you. Now let's go and see what the reaction is going to be about your documentary. Catch you in the next one. Yeah, Thank hopefully. you. Thank you. Si që kuptuat, kategoritë në Tirana International Film Festival janë të shumta dhe fatmirësisht larmishmëria është e madhe dhe edhe prania, ato quhen entry, pra filmat në konkurim, edhe në konkurim janë njëri më mirë se tjetri, pa diskutim, dhe janë shumë të mirë. Kemi fatin tani që të ulim dhe të bisedojmë në një intervistë të shkurtër, si të gjithë tjerë, me një nga regjisoret e një filmi që është në kategorinë e kilometrash të shkurtër. Ajo është zviceriane, është zonja Chanel Hayden-Benz. Was I correct? Chanel Hayden-Benz, yes. Chanel Hayden-Benz. The rest I don't know what you said. Of course you pronounce it better than me, but yeah, I think I got the gesture of it. Welcome to our show in our Fellini studio, as it was baptized by one of the members of the experimental film jury. What's your short movie about? My short is called Resort. It's a film about a family of three, a mom and her two daughters, that are holidaying together after the mom's most recent psychotic episode. Oh. So, yeah, we're watching them on a holiday, and we're watching their kind of dysfunctional dynamics play out in quite subtle ways. What's the length of the film? 20 minutes. 20 minutes. Yeah. It was shot in Spain, you told me earlier, yes, right? Yes. Was it difficult as a location to manage and to shoot, to produce, to realize? Yeah, I mean, we were very lucky. So the short is produced from the UK. I went to the National Film and Television School, and so it's my master thesis film, so to speak. And I had a great producer that somehow pulled it off. I started writing down ideas early on when we started collaborating, and I was like, well, this is an idea, but we can't do this because it's taking place in a hotel in like a sunny place. And she's like, nah, let me check, let me see what we can do. And then she found us this hotel that just provided us with everything and let us stay there for very cheap as well. And so we were able to shoot it all in one location, and we're able to So you got a bit lucky. Yeah, I mean, it was hard work finding the place, but we got lucky as well, for sure. Once you found it, okay. Yeah. What do you expect from the Tirana International Film Festival? I expect to see a lot of great films. Okay.
I am unfortunately quite busy at the moment, but I'm definitely wanting to make more time to watch more films and dive into some of Albanian cinema too, which I'm not familiar with yet. You should be. I know, and I told you already, you need to tell me. Yeah, exactly. You're now a guest on a show called When a Movie Was Shot. We mostly show and speak about Albanian movies, old Albanian movies, so you should. So I'm going to note those down and make up for not knowing enough. And I'm looking forward to meeting other filmmakers as well. I've already have some Swiss friends here too that are screening their films, and yeah. Chanel, what's the biggest challenge of a young filmmaker like yourself in today's market, in today's reality? Yeah, that's a good question. I mean, it's probably getting your things financed, probably also everyone's challenge currently, especially, but then as a young filmmaker, even more so. Do you have to compromise a lot from your original vision to dilute it or tone it down a bit to make it more financeable? I don't know yet. I'm still starting that journey with trying to finance my first feature and getting it off the ground. I tend to like to shoot in a way that is kind of contained. I like to work with small crew because it gives me more flexibility and more freedom as well. So hopefully that will pain me less than other people. But in the end, it's essential to have money because it just, you can only make a film when you can actually get the people that you need to collaborate with. So for now, your biggest dream is to be able to shoot your first feature film? Yeah. First feature for sure is the next big one, and then on the long run I'm hoping to work internationally, maybe get to work on TV too, series as well. I wouldn't say no to that either. So, we are very open to collaborations. Great. At our public television. So maybe I can come work with you. You're very welcome. Thank you. So I guess we'll catch you next time at the Oscars. They're in Tirana. Again, yeah. In Tirana again, you're mostly welcome. Okay. Cannes, maybe. Cannes. Thank you very much for your time. Have a great time in Tirana, a great time at the festival. Best of luck with the short now, with Resort, and with your feature film. Thank you so much. Thanks a lot for being on the show. Kthehemi edhe një herë te juria. Është një tjetër antar jurie shumë interesante, një kategori shumë interesante, flasim për filmat eksperimental, me të cilin bisedova, duke qenë se janë filma eksperimental, edhe unë po eci për sprapsi, që të bëjmë një gjë edhe ne ndryshe. Na shpjegon se cilat janë vështirësitë, se kur dëgjojmë filma eksperimental, nuk është se kemi shumë të qartë se çfarë bëhet dhe çfarë nuk bëhet dhe si del dhe si nuk del. Po personazhi tani ishte vërtet një nga bisedat më të këndshme të gjithë këtij paneli më të ftuar në Kur xhiroj një film. Jemi me një tjetër antar jurie shumë të rëndësishëm të një kategorie specifike të koklavitur të vështirë mbas edhe për të gjykuar. Do na zbuloj vetë zoti Ruzbe Rashidi. Welcome. Thank you for your time and for being part of Kur xhiroj një film. Thanks for having me. You're one of the jurors of the experimental movie category for Balkans and the Albanian jury. Exactly. Right? How is it? I mean, to judge an experimental work, how difficult, how surprising, what have you seen thus far? Sure. So it's a very unique category because usually when you go to cinema, you are confronting the two main types, or maybe three main types. There's a kind of storytelling cinema, there's a documentary cinema, and most likely there's an animation section, which is fine, which is fantastic, and all of them are producing very extraordinary works. But when you're somehow dealing with experimental cinema, you're dealing with something very invisible. You're dealing with something very transcendental, something very poetic, and it takes time to get to know the films, get to know the atmosphere of the film, because they're not just about the scripts and the illustration of that scripts and the actors and everything. So it really goes beyond that. It becomes about the forms of cinema as well, about the formalistic side of cinema and the medium of cinema as well. So the medium of cinema
is always into the equation. Some filmmakers are using cinema as a tool, as a means of conveying their messages. But when you're dealing with experimental cinema, it's not just a tool, it's not just a medium. It's something inherently related to the cinema as well. So you need to know the cinema, and you need to understand how cinema functions. So answering your question is always bound to be very surprising, very poetic, and it's something I've been kind of dealing with experimental cinema for more than 2 decades, and for me, it's always like a first time. It's not something that I have gotten used to. Each time I'm watching a new program, it feels that for the first time I'm discovering cinema. So it's really about the invention of cinema and the relationship of that cinematic form that has with the author. So it's like an alchemical process. So it's very interesting. How is it evolving, Mr. Rashidi? I mean, I believe if you hear the word experimental cinema, yes, it tends or bound to be very connected with new technologies. Yes. With new camera or new sound techniques or new editing techniques. Is it evolving in the 20 or so years you do this job? It is evolving. It is as much as about evolving as it is much as about devolving. Ah. So sometimes you go back. Sometimes you have to work with the Super 8 film. Sometimes you have to sometimes you have to go back to the very basics of silent cinema. Sometimes you have to work with 16mm. Sometimes you have to break down the mechanics of cinema. So this kind of bipolar relationship with history of cinema is very interesting. So it's not necessarily about the progression of cinema. It's not necessarily about evolving. Sometimes it's about regression. Sometimes it's about devolving. Sometimes it's really about going back to the basics. Sometimes it's about the very primal, raw relationship, as if you're in the kind of early days of silent cinema and you have these pioneers and somehow dealing with a dream machine that is being invented. I mean, many filmmakers are completely forgetting about the fact that cinema is still a very new medium. It is a very new medium, you know, it's like 150 years. But they somehow forget about this because the presence of the story is too omnipresent, it's too strong. And somehow you forget about the cinema because you're so much used to it. But in this category, cinema is always like a little infant. It's like a child. It's very, very playful. You know, just like someone comes from a womb of an author and kind of look at the world. You know, he doesn't know, she doesn't know. Somehow discovering things. So for me, it's very fascinating how filmmakers are tackling this issue. You know, you kind of bring a child into the world and the child somehow grows and sometimes cries and sometimes laughs. It's very unpredictable. This type of cinema is very unpredictable and that's why it's very poetic. Any surprises, any big surprises thus far at the TIFF Festival? Yes, I mean, so far I have seen 4 programs, and as I think we were talking before the interview has begun, in each program I have seen some extraordinary work. There is always a mixed bag. And I mean, throughout, because I'm not just a jury and I'm not just an academic, I'm also a filmmaker. I have been making films for the past 25 years. So for me, I always look at it as a stance of a filmmaker as well. And there are always some works that are really deeply poetic. Let's say if you want to compare narrative cinema to a novel, this type of cinema is very much like a poetry. And when you read a poetry, you never know exactly where it goes. You have to trust your instinct and you have to trust the instinct of a filmmaker. And these works are very much personal. You know, they're very much about personal take on the world. It's really about the way I'm looking at you, you're looking at me. We both have a very personal stance of looking at each other, you know, and always this sound is coming from here, this gentleman is having a smoke. Everything becomes part of it because we don't have something concrete, because we don't have something that is very fully formed. There is always life comes into it. So the whole mechanic of film watching and setting of cinema and the usher opens the door, it all becomes part of it. So many of these films are silent. They don't have sound, they don't have dialogue. And when you're dealing with silent cinema, if someone walks into the cinema, that thing automatically becomes part of a viewing experience, although the filmmaker... Because it distracts you from the movie, but it's still part of, Whereas if you're dealing with something very solid and storytelling, everything is very
decided for you. You have to go with this roller coaster of emotion, which is great. I have nothing against it. Yeah, but this is the path chosen for you. Exactly. Thank you for saying this. So it's very interesting. You're somehow in a very unpredictable atmosphere, and I love it. And, Thank you very much for your time. my pleasure. I hope you enjoy your festival. Thank you so Till much. Saturday. Thank you for being at our mini Fellini studio. I love it. Thank you for having me. And have a good one. Thank you so much. Ky është një tjetër ambient ku do të zhvillohet garimi konkurimi I Festivalit Ndërkombëtar të Filmit të Tiranës. Jemi në ambientet e qendrës së artit Agimi. Do të ketë tjera shfaqje këtu, do të ketë biseda pastaj, ka workshope, seminare, është një, ju thash, javë e ngjeshur. Po çfarë është më interesante janë kategorizimet, janë shumë kategori ku marrin pjesë, ku konkurrojnë filmat, prodhimet nga gjithë bota që kanë ardhur në këtë edicion të 22, janë aq të shumta sa që unë nuk I kujtoj të gjitha, të jemi sinqert. Megjithatë, për to do të na flasi në një bisedë pak më të zgjatur, ai që është themeluesi I Tirana International Film Festival, që është zoti Agron Domi, I cili ka qenë I ftuar edhe më herët në sezonin e kaluar në kur xhiroi një film, për kësaj radhe nuk vjen si aktor, vjen pikërisht si drejtor, krijues, themelues I një festivali ndër më të rëndësishmit që ka Shqipëria për sa I përket filmave. Themeluesi, drejtori, fytyra, personazhi më I rëndësishmi I Tirana International Film Festival, ai që pati nuhatin e pari që kryeqyteti I Shqipërisë kishte nevojë për një festival dhe që besoi mes mira peripecirave e ka sjell, imagjinoni deri në edicionin e 22. Sot gjeti kohë dhe është me ne. Zoti Agron Domi. Përshëndetje. Faleminderit për kohën. Tani e bër regular, thon jashtë, pra një I ftuar I rregullt I emisionit, se në çdo episod të parë të sezonit unë kam ty të ftuar. Siç ishte në sezonin e parë kur xhiroi një film, kështu është dhe në sezonin e dytë. Ajo është historike. Po kësaj radhe kemi ardhur ne në shtëpinë tënde. Edhe jo më kot zgjodhëm qendrën e artit Agimi, sepse është një nga disa venue, disa vendet ku është zhvilluar gjithë ky edicion I 22 I festivalit. Po përpara se dalim te ky vit. Zoti Domi, 22 vite. Domethënë 2002-shi. Si të erdhi gjeneza? Në atë kohë ka qenë problem me vizat dhe regjisorët, artistët përgjithësi kishin vështirë me dalë jashtë Shqipërisë për të ndjekur ekspozita, festivale, çfarë ndodhte në botë, çfarë trendesh merrte arti dhe kultura dhe kinematografia. Duke u gjendur në 2-3 festivale ndërkombëtare, kuptuam që këtë prurje të përvitshme t'ia sillim kësaj kategorie fillimisht, pastaj edhe audiencës më të gjerë, jashtë kinemas, t'ia sillim për të parë se ç'ndodh në botë. Për fat të keq, filmat e shkurtër nuk gjejnë dritën e ekraneve televizive, e mediave në përgjithësi, kështu që mbeten vetëm kontingjenti I festivaleve, pra vetëm aty I jepen publikut. Kështu që ishte një penalizim për ato. Ne u entuziazmu me filmat e shkurtër që pam, dhe kështu që u vendos të vi tapi në Shqipëri për të parë një festival ndërkombëtar. I pari festival ndërkombëtar, jo vetëm I filmit, por në përgjithësi në çdo lloj fushe ishte I pari festival ndërkombëtar. Sigurisht më vonë u fut filmat e gjatë, u futu kategori tjera, u zgjerua si festival. Dokumentari, pa diskutime edhe dokumentari, gjeti vendin e vet dhe është rritur jashtëzakonisht. Por dashuria e parë dhe ajo që është thelbi I festivalit është filmi I shkurtër, për cilin dhe Akademia Oscar na ka zgjedhur midis 100 festivale më të mira në botë. Pra propozimi që vjen nga TIFF-i, bazuar ke seleksioni. Ti ke një seleksion tillë që për ata është I vlefshëm, sepse nga ky del një fitues I cili shkon nominohet. Tashmë kemi, siç përmenda Akademinë Oscar, kemi dhe prej 3 vjetësh jemi dhe pjesë e European Film Awards. Që është Oscari Europian. Oscari Europian. Dhe pra kapim 2 çmime Best Short. Best Short Film dhe Best European Short Film. Mund të jetë I njëjti në vitin e parë, që lloji që ishte I njëjti. Cyrus Nejvad me Valizhen e kuqe I mori të dyja atë vit. Shkoi edhe në Oscar. Sepse ishte edhe Europian si film, ishte edhe International. Dhe arriti I dyti në garën finale për Oscar mund ta merrte, për pak pikë ka humbur, po ishte propozim ekskluziv I TIFF-it sepse ne jemi të fundit në listën e
për efekt kronologjik. Regjistrimi kohe. Jo, kronologjik. Pra ne në datën 30 shtator mbyllet dërgimi i Best Short nga gjithë festivalet dhe jemi të fundit në javën e fundit shtatorit. Tjerë festivale i kanë dërguar më përpara. Base date fillon që akademia, antarët e akademisë shohin propozimet që kanë ardhur nga festivalet dhe vlerësojnë pesën shortlistën finale. Ky ka qenë suksesi më i madh i TIFF-it ndër këto vite, që arriti propozimi i vet Best Shorti, arriti në seleksion kemi pas gjithmonë. Qartë. Pjesëmarrje. Dhe kjo ishte arsyeja që jemi zgjedhur pjesë e akademisë. Kështu që këto janë të dy këtë vit për shembull, me përmenda Best Short shkoi Samir Karauda me Rrugës. Po, që ka qenë në festivalin e Cannes. Ishte në Cannes, erdhi në TIFF, fitoi Best European Short Film dhe tash është i nominuar, është në garë për këtë Oscarin Europian. Për Oscarin Europian. Pra ky është shansi i madh i shqiptarëve, i rajonit, për të qenë pjesë e këtyre kompeticioneve që ndryshojnë jetën e një autori. Cyrus Nezhvad, deri në atë vit që bëri, nuk ishte në një emër në botën e... Në panoramën globale ishte njëri i njohur edhe... Nga shtatorit në Tiranë, në arkun e 4-5 muajve, i takoi Spielbergu dhe gjithë emrat më të mëdhenj në Los Angeles, ndeti një muaj në Los Angeles, dhe i ndryshoi jeta, tash po bën gati filmin e gjatë. Kështu që janë momente që ti je i vëmendshëm për të kuptuar një talent kur e bën seleksion e filmave, që është një proces i gjatë, fillon nga tetori, mbaron në qershor korrik. Dhe juria të jetë po kaq me intuit dhe vlerësim që të çojë pikërisht propozimin që është i vlefshëm për Oscar, të cilët janë të ndryshëm nga Akademia Europiane, ka tjetër sensibilitet European Film Awards nga Oscar. Në main competition një dhe screenplay kontestiv, që kemi 3 vjet që bëjmë, kërkojmë skenar që janë në prag të prodhimit. Të realizimit. Dhe nuk vlerësohet juria, nuk vlerëson kush është skenari më i mirë. Nuk hymë në këtë garnet midis festivale të tjera që e bëjnë këtë punë për mrekulli. Ne duam që juria jonë, që janë partnerët tanë, producent, distributor, të zgjedhë nga këto filmin dhe ta realizojë. Pra, ai që fiton çmimin do shkruan një kontratë me njërin nga antarët e jurisë. Këtë vit ishte Julieta Liçka, mos gaboj? Po, njëri nga fituesi ishte Julieta Liçka me Adam Selun që vjen nga Sayonara Film Itali. Ai zgjodhi Julietin për të bërë filmin. Se i pëlqeu ai skenar dhe çmimi është e quan ai të realizueshëm të tillë. Këtë vit futëm Teens, sepse kishim një prurje shumë të mirë për moshën për adoleshencën, e cila është delikate. Edhe adoleshenca, për të thënë të vërtetën, nga koha ime, koha jote edhe tani, jemi le të themi 3 breza, ka ndryshuar shumë. Nuk është njësoj adoleshenca shohit. Dhe filmat reflektojnë këtë ndryshim në adoleshencë, që e pash të arsyeshme t'i propozojmë disa fiction që prekin të temat delikate të kësaj moshe. Këtë vit futëm për e të parë dhe filmat që vinin me AI. Që ishte një veçori dhe duhet ndalesh apo risi, sepse parë që ishin nuk mund të injoroje dot këtë prurje, e cila ishte evidente. Çfarë thot filma me AI? Skenari i krijuar me AI apo gjithë filmi? Filmi teknikisht, filmi është krijuar me AI. Pra është animacion, dokumentar apo eksperimental, mund të jetë edhe fiction, por nuk mund të klasik fiction, sepse është i bazuar me një imazh artificial, kalon animation. Figurat mund të jenë reale, pra të kopjoj njerëzit real, jo një kukull, jo një. Kështu që duke të vështirë ta injoroje si kategori. Se ka hapur debat të madh çështja e inteligjencës artificiale, sidomos krijimin e skenareve dhe pastaj vetë realizimin e gjithë. Për debatit, pra përveç risisë që futu filmat në kompeticion për herë të parë dhe jemi pioner në nivel ndërkombëtar të kësaj kategorie, që një festival ndërkombëtar generalist e futës, sepse mund të ketë një festival që është vetëm për atë. Kurse pjesë e iniciativit, kjo ishte gjë e re, ne organizuam në kuadrin e industri events, organizuam një panel me të ndarë në 3 pjesë për të diskutuar rreth AI. AI në kuptimin teknologjik, çfarë është kjo teknologji e re që po hyn në përdorimin e të gjithëve, nuk është vetëm te arti. Pastaj me arti, fotografia, regjia, filmi,
Dhe pastaj paneli tretë ishte diçka rreth filozofisë, sociologjisë, ndikimi në jetën e përditshme. Pra e shoqëruam dhe me këtë. Pastaj kishit edhe ekskluziva botërore, si ishte filmi Sorrentinos. Ai ishte dashuri me vete. Shfaqje për herë të parë. Për herë të parë në Itali, fillon nga fundi i mujit të shfaqjes në Itali. Ja kalum në Italisë një herë. Si ja dolëm të bënim këtë? Isha në Kanë këtë vit edhe më... Bashkë ishim, po nuk të mora në intervistë. Nuk mora në intervistë edhe unë mërzita vajta pash parë në... Po thash kemi TIFF-in modale. Thash Partenope. Kisha disa kandidat. Nga filmat e Kanës, pastaj nga Locarno, pastaj edhe nga Venecia. Ishte festivale shumë Motovari, edhe janë 2 filma të tjerë. Por më ngeli mendja ke Sorrentino sepse ishte një film që ishte edhe më afër nesh. Qartë. Ishte një film që ishte afër secilit. Ishte një diagnozë kinematografike e jetës së një gruaje, por në fakt nuk jo domosdoshmërisht një gruaje, por një qenie njerëzore dhe gjetë veten secili ke një jetë plot pa lindur deri në vit në prag të largimit nga jeta. Edhe unë nuk kisha parë, më emocionova, filmi më emocionoi, pastaj fillova të shoh edhe element të rëndësishëm kinematografik, po kontakti i parë që emocional, dhe kaq detaje dhe kaq bukur jeta e një njeriu e mbajtur me shumë pasion. Me pash kishte edhe nofta edhe element jo autobiografik në këtë kuptim, por të shprehet regjisorit të ketë veten e vet. Gjithmonë kishte një firmë flet për të tjerë, pra jep një panoramë këtë radhë, ka gjithmonë midis skriptarisë në çdo fushë ka një gjë që është personale. Ky mendoj që është filmi më personal i tij se sa filmat e tjerë. I the Sorrentinos vet ma sill filmin apo? Jo, Sorrentino nuk e di fare këtë gjë dhe nuk ka të drejta fare për të është producent për një kompania që ka drejtën e shitjeve. Sigurisht që u surprizun që kishte interes, në bazë të pagesës, natyrisht. Ishte pak më e kripur se sa po të ishte në bazë fitalisë, sigurisht do i bjerë pas tetorit do jetë pak më lirë, po unë mendoja të ofroj për publikun këtë... Dhe kishte ai shumë kërkesë. Dhe filmi ishte i bazuar ke aktorët dhe koincidenca ishte që për herë të parë kishim 40 casting directors në Tiranë. Sepse një nga çmimet më të rëndësishme të dhëna në TIFF ishte që ditën e parë ishte Semiramis Award. Për herë të parë në Shqipëri dhe unë e pash si një okazion shumë të mirë ardhin e tyre dhe aktorët ishin në film. Dhe fitoi Io Capitano, mos gaboj. Io Capitano. Që filmi jashtëzakonshëm ka konkuruar në Oscar për kategorinë filmat të mirë të huaj. Por këto filma duhen dhënë. Përgjithsisht janë filma që kinemat tona janë të mbushura me filma komercial. Dhe ky është një problem i madh që ne po edukohet edhe brezat që e rinj me këtë lloj kinemaje, sepse edhe të paktën po bëhen, nuk duhet bëj avokat në djallit, po të paktën po bëhen filma. Si disa janë filma, disa kanë më pak gërmë. Problemi është që duhet investuar dhe pranaj kam disa vite që kam program për kids edhe për teens, sepse është një investim për audiencat e të ardhmes. Ata duhet kuptojnë diferencën e një filmi autor, një film independent nga një big production, i cili ka interesin vetëm të kryesor, të marrë 2 star dhe të marrë të ardhurat nga të marrë biletat dhe kokoshka me histori që janë të lehta përgjithsisht për të perceptuar nga turmat e mëdha që ndjekin filmin. Dhe duhet të ekzistojë një hapësirë edhe në Tiranë, po edhe kudo, një hapësirë për këtë kinema autor. Duhet të ketë ambiente po lëvizet dhe nga dalë, se është qendra artit dhe gimi. Po, klasi për kinema me nga nga teknologjike të jenë të... Baby steps, dal nga dalë, po lëvizim, po bëhet diçka, po shkohet drejt, sigurisht dhe me influencën e TIFF-it. Dhe me që jemi të artin, çdo të ndodh me TIFF-in, nuk po të pyes për 22 vitet në vazhdim, po të pyes për 2 vitet në vazhdim. Çfarë do të ndodh me TIFF 23 dhe 24? Si është plani? Çfarë do ketë një vit të re? Kemi filluar direkt me planin, kemi kontaktuar. Mendoj që do jetë një fokus në këto 2 vjet të ardhshme, duke filluar që nga 2025-a, tek filmi i shkurtër, tek studentët. Ky është fokusi. Shoh një rënje të nivelit të studentëve, një fashitje. Po flet vetëm për Shqipërinë? Për Shqipëri po flas për momentin. Dhe kështu që dua ta nxis, ta promovoj. Jemi lidhur me shkollën e famshme në Prag, që është FAMU. Dhe unë di persona edhe nga Kosova dhe
që kanë qenë edhe nga shqiptar, që kanë studiuar atje, dhe diferenca është e madhe pas një shkolle atje. Qartë. Kështu që ardhja e tyre, sjellja e eksperiencës, kontaktet me studentët, çfarë duhet bëjnë për të aplikuar, për të qenë, duhet ta pranojmë me ulje kohë nga njerë, që ky është niveli i Shqipërisë, dhe kështu është bërë dhe kinemaja shqiptare. Për të zgjidhur një problem në fillim duhet pranosh që ke një problem. Ai është hapi parë. Kinastët e parë, Ragnosti, Viktor Gjika, Pyramid Kani, Kristaj Dhamë, gjithë brezi Hysena Kani, gjithë erdhën nga një shkollë jashtë. Për kinemaja shqiptare u krijua nga kjo gjenerat. Në mos Gviku në Rusi, një shkollë në Çeki apo një në Rumani? Rumani, Ungari me radhë. Sigurisht. Një hap tjetër, një element tjetër që është zhvilluar këtë vit, ishte i ri, ishte aktivizimi disa studentëve, sepse jo të gjithë mbarojnë shkollën do bëhen regjisor. Kjo dihet. Patjetër. Si jo të gjithë bëhen piktor. Patjetër. Mbarojnë apo muzikant, pa diskutim. Kompozitor. Diku bëhet një instrumentist, diku bëhet një dhe nuk kemi kritik. Një gjë që konstatoj është mungesa e kritikës. Dhe kritika është një pikë shumë e rëndësishme. Dalin filma dhe vetëm elozhe, like pa kaluar në një filtr. Çfarë solli të re ky filmi? Çfarë guri vuri në themel? Kemi qenë të dy në një mendje për sa i përket këtij viti, se edhe ne kur xhiroj një film sezon e ri, në një nga momentet e zhvillimit të sezonit, do të ndiqni më vonë me siguri, do kemi një panel kritik në lidhje me filmat e vjetër tanët, që çështja e edukimit edhe. Dhe me këta studentët për t'i bërë kritik, pra ta ndoqën në kategori, dhanë 2 çmime në sensin kritikë të tyre dhe bashkë me këta, për herë të parë, krijojmë një TIFF Q&A session. Të gjithë regjisorët shqiptar, një seancë pyetje përgjigje, ta shpjegoj për gjithë shikuesit tanë që janë shqiptar, din shqip. Po. Një seancë pyetje përgjigje për në lidhje me kritikën. Të gjithë i nështruan para videos dhe këta pyesin dhe ata përgjigjeshin regjisorët. Të gjitha këto idheshin të nesër me njerë në rrjetet sociale, në faqen web, dhe të gjithë ishin të kënaqur dhe të gjithë e motivuan e justifikuan prezencën në Tiranë edhe për këtë arsye që shkëmbyen me audiencën dhe me të interesuarit të mendimet e tyre rreth filmave që sollën në Tiranë. Tani me që ishte edhe kritika, unë kam një kritik në fund të bisedës tonë. Një kritik. E me pritur. Atë mbrëmje në fundit që bën atë të çmimeve. Atë pak më bukur, pak më pompoze, pak më gjykimit është pak thjesht. Shikuesit e kam parë pastaj edhe atë gjithë interesin. Çfarë mendoni ju që çfarë bën më pompoze një ceremoni? Duhet pak më se më përmendut Oscar dhe European Film Awards edhe duhet tavolina, njerëzit dalin në skenë, që i ftohen. Mendoj që është çështje njerëzore apo çështje thjesht organizimi? Kam idenë që është buxheti. Mendoj që një njeri i caktuar do të jetë një tjetër. Po kam idenë që po. Kinemaja nuk është një skenë. Me thënë drejtë, kinemaja nuk është një skenë. Ne nuk kemi buxhete të tilla që ta lejon të marrim Pallatin e Kongreseve, themi në TIFF-in e parë kemi bërë Pallatin e Kongreseve. Çfarë dieni? Çfarë e di. Dhe ka qenë live në RTSH, live. Dhe ne të ftojmë, unë të ftoj në RTSH, ne nuk kemi Pallat Kongresesh, po kemi një ambient shumë të këndshëm, shumë të bollshëm në televizionin publik ku mund të vini të bëjnë ceremoninë po brenda. Të vinë dhe pjesëmarrësit të gjithë, ka hapësirë sa vende? Ka, se e gjejmë, e bëjmë për ju, nuk ka problem. Mund të gjehet salla, nuk është. Po ti jetë një gjë, pak më Oscars. E pranoj atë. Këto janë kushtet në cilat dhe ka dominuar ndarja e çmimeve. Zoti Domi, faleminderit shumë për kohën, faleminderit shumë për punën që bëni të gjithë, faleminderit shumë stafit tuaj që ka qenë shumë i gatshëm të na ndihmonte neve që vinim këtu pengonim her pas here për të organizuar intervista dhe biseda dhe xhirime të tjera gjatë Festivalit Filmit Ndërkombëtar Tiranës në edicionin e 22, shumë suksese. Faleminderit edhe juve, ty personalisht, për televizionin dhe ty, sepse ke qenë i vëmendshëm gjatë gjithë këtij viti për kineman, si për atë historike, klasike, por edhe për kineman e re që ndodh. Kështu që më pëlqen edhe nuk e di, kam një ide tash, por nuk dua ta ndaj paraprakisht ta lëmë një surprizë. Mbaj për vete ç'ke. Mbaj për vete se ti vjen një det. Është detyrë e madhe, e rëndë, e vështirë dhe që unë dhe stafi im e bëjmë me kënaqësi. Faleminderit. Ishte edhe Domi, tani keni një sekuencë të vogël të përmbledhur të gjithë ndarjes së çmimeve të Tirana International Film Festival. Dhe pastaj mbyll programe nga salla e tjetër e kinemas, edhe ne do shihemi të shtunën në 21:50 me një film që nuk e keni parë kurrë, po që ka aktorët disa nga më të mirë që ka pasur ndonjëherë Shqipëria.
Sa u boshatis, ekrani projektorit i projekcionit u fik, do të fiken dhe dritat pas pak, sepse këtu u mbyll edicioni 22 i Tirana International Film Festival, dhe këtu do të mbyll edhe episodi i parë i sezonit 2 të Kur xhiroj një film. Faleminderit që na ndoqët, ishte gjatë, ishte lotshme, po besoj që ishte edhe bukur. Do shihemi sërish javën tjetër. Natë e mirë.